Kapitulli 19. Pasi mbaroi se treguari këto gjëra, Jezui u largua nga Galileja dhe shkoi në krahinën e Judes për te Jordanit. Atje e ndoqën turma të mëdha dhe ai i shëroi të sëmorët. Disa farisenj shkuan tek ai dhe u munduan ta zinin në kurth duke e pyetur: "A është e lejueshme ta ndash gruan për çfarëdo lloj shkaku?" Jezui u përgjigj: "A nuk e keni lexuar se ai që i ka krijuar që nga fillimi i bëri mashkull e femër?" Dhe tha: "Për këtë arsye burri do ta lërë baban dhe nënën e tij, për të bashkuar me gruan e vet. E të dy do të bëhen një trup i vetëm. Kështu ata nuk janë më dy, por një trup i vetëm. Prandaj atë që ka bashkuar Perëndia, njeriu të mos e ndaj." Ata i than: "Atëherë, përse urdhëroi Mojsiu të jepet gruas letra e ndarjes dhe të lihet?" Jezui u tha: "Mojsiu ju lejoi të ndaheni prej grave tuaja për shkak të ngurtësisë së zemrave tuaja. Por në fillim nuk ka qenë kështu. Unë po ju them se kushdo që e ndan gruan e vet, përveç rastit të kurvris, dhe martohet me një grua tjetër, bën tradhti bashkëshortore." Dishepujt i tha: "Nëse ndodh kështu me një burrë e një grua, atëherë është më mirë të mos martohet njëri." Por ai u tha: "Jo të gjithë mund t'i kuptojnë këto fjalë, por vetëm ata të cilëve u ka dhënë aftësinë Perëndia. Ka eunuk që janë të tillë që nga lindja, dhe ka eunuk që janë bërë të tillë nga njerëzit. Por ka edhe eunuk që janë bërë të tillë për shkak të mbretërisë së qiejve. Kush mund të kuptojë, le ta kuptojë." Pastaj i sollën disa fëmijë që të vinte duart mbi ta dhe të lutej, por dishepujt i qortuan. Atëherë Jezui u tha: "Lërini fëmijët të vinë tek unë dhe mos i pengoni, sepse mbretëria e qiejve u përket atyre që janë si ata." Pastaj vuri duart mbi ta dhe u largua qandej. Dikush erdhi te Jezui e i tha: "Mësues, ç'të mirë duhet të bëje që të fitoj jetën e mëshuar?" Jezui i tha: "Përse më pyet për të mirën? Vetëm njëri është i mirë. Nëse dëshiron të hysh në jetën e mëshuar, zbato urdhërimet." Ai i tha: "Cilat?" Jezui i u përgjigj: "Mos vrit, mos bëj tradhti bashkëshortore, mos vidh, mos bëj dëshmi të rreme, ndero baban e nënën dhe duaje tjetrin si veten." Djaloshi i tha: "Të gjitha këto i kam bërë, çfarë më mungon ende?" Jezui i tha: "Nëse dëshiron të jesh i përsosur, shko shit çfarë ke, jepu atë varfërve dhe do të kesh një thesar në qiell." Pastaj eja e mëndiq. Kur e dëgjoi këtë gjë, djaloshi u largua i trishtuar se kishte shumë pasuri. Jezui u tha dishepujve të vet: "Me të vërtet po ju them, se i pasuri do ta ketë të vështirë të hyjë në mbretërinë e qiejve. Po ju them edhe se është më e lehtë të kaloj një deve në përvrimën e gjilpërës, se sa të hyjë një i pasur në mbretërinë e Perëndisë." Kur e dëgjuan këtë gjë, dishepujt mbetën shumë të habitur e than: "Po atëherë kush do të mund të shpëtohet?" Por Jezui i vështroi e u tha: "Kjo është e pamundur për njerëzit, po për Perëndin gjithçka është e mundur." Atëherë Pietri i tha: "Ja, ne lam gjithçka dhe erdhëm pas teje. Po me ne ç'do të bëhet?" Jezui u tha: "Me të vërtet po ju them se në krijimin e ri, kur biri i njeriu të ullet në fronin e ti të lavdishëm, ju që keni ardhur pas meje dhe të ulleni në 12 frone, për të gjykuar 12 fiset e Izraelit. Dhe kushdo që ka lënë shtëpi, vëlezëra motra, baba nën, fëmijë ose ara për hirë të emrit tim, do t'i marrë 100 fish dhe do të trashgoj jetën e amshuar. Por shumë nga ta që janë të parët, do t'jen të fundit, dhe të fundit, do t'jen të parët."